Festat janë ditë pushimi, por jo edhe për personelin shëndetësor. Qendrat e mjekësisë familjare në kryeqytet janë në shërbim të pacientëve 24 orë. Infermierja Gjulie Sherifi thotë se përkushtimin ndaj punës dhe pacientëve bën që shpesh gjatë festave të jetë larg familjes. Zakonisht dyert janë të hapura në festa, gjitha festat punohet. Si mjek, po ashtu edhe infermierat. Mirë po shërbimet kryhen 24 orë, jo vetëm 12 orë gjatë ditës, për arsye se nevojiten edhe gjatë natës, ndrimet e natës punojnë nga ora 7 deri në orën 7 mëngjes, 19:07, ndërsa ditën nga ora 7 mëngjes deri në orën 19. Ne kemi profesionin e shenjat, dhe dashuria ndaj profesionit, përkushtimi dhe nevoja të cilën ne e dim që çdo njeri ka nevojë për këto shërbime, kështu që një pjesë të kohës, do me thonë mramjen, do njëherë e kalojmë edhe me familje, po për ndryshe është profesioni shenjet dhe e punojmë shumë me përkushtim, me dashuri dhe asnjëherë nuk e ndim edhe atë mungesën familjare pse gjindemi këto. Gjatë festave ma tepër vin për terapi parenterale, orale, po vin edhe me lëndime të ndryshme, zakonisht të cila ndodhen me mjete pirotehnike dhe varet prej lëndimeve. Me lëndime kemi lëndime të ndryshme dhe gjithë materialin e lajmë gatshëm për këto raste të cilat na vin gjatë këtyre ditëve festive të cilat i kemi. Drejtori i Qendrës Kryesore të Mjekësisë Familjare, Rezart Halili, bëri me dije se përveç shërbimeve të zakonshme, do të kryhen edhe testimet për COVID-19. Gjatë festave të fund vitit, në kryeqytet, do të kujdestaroj një mori qendrash, ku qytetarët tonë do të mund të marrin gjitha shërbimet shëndetësore. Përfshirë edhe dy qendra në fshatra, Besi dhe në Ajvali, të cilët do të punojnë shtuneve dhe të djeleve. Këtë vit e kemi risi edhe shërbimin për testet të shpejta rapide antigenike për COVID-19, e cila edhe ditëve të festave, duke filluar nga dita e parë e vitit 2021, do të ofrojnë shërbime testet të shpejta rapide për COVID-19. Po ashtu shërbimi stomatologjik do të jetë 24 orësh. Ndërsa drejtori i shëndetësisë Bujar Gashi bëri të qartë cilat qendrat të mjekësisë familjare do të punojnë gjatë festave. Do të punojnë qendrat të cilat zakonisht punojnë gjatë festave dhe vikendeve. Është qendra kryesore mjekësisë familjare, që është në qendër. Është qendra mjekësisë familjare numër 2 në kodrën e Trimave. Qendra mjekësisë familjare numër 4 në Gjemajli Bish. Qendra mjekësisë familjare numër 5 në Dardani. Qendra mjekësisë familjare numër 6 në kodrë të Diellit. Dhe qendra mjekësisë urgjente, e cila është 24 orë çdo herë në lëvizje për rastet urgjente të cilat kanë nevojë në shtëpitë e tyre. Ndërsa në kujdestari gjatë natës, edhe gjatë ditëve të festive, edhe zakonisht, siç kanë punuar, do të vazhdojnë të punojnë qendra kryesore mjekësisë familjare, qendra mjekësisë familjare numër 5 në Dardani dhe qendra e mjekësisë familjare numër 4 në Gjemajli Bish. Do të thonë që e përfshin tuajse tërë territorin e komunës së Prishtinës, këto qendra janë qendra kujdestare që punojnë edhe gjatë natës. Qendrat e mjekësisë familjare rregullisht i kanë shërbyer pacientëve natën e ndërimit të moteve.